Jemi kine ast. Erdhëm për gjatanushin. A, por dhra një brënda. Dim, tu jap nga i kafe apo do një raki? Do të japim në shoku tanush, jam porositur. Sepse kemi ndërmend të qepemi më tutje. Po, për ishën mos qoftë. Disa gjera këtu edhe i kemi ndryshuar. Po, s'kemi që bëjmë kështu e kartë. Falem një. Ne duham të na thoni çdo gjë hapur, pa mëshirë. Është filmi i pareve. Çto them, o djem? Unë s'marr vesh nga zanati juaj. Një mbresë përgjithshme. Çfarë ju pëlqen, çfarë s'ju pëlqen? Sepse ju keni qenë dëshmitar i ngjarjes. Dëshmitari i vetëm okular. Më pëlqen. Gëzuar, gëzuar. Kamarier, edhe një herë të lutem. Vetëm se një gjë ju aty e keni gabim. E keni fjallën për skenën e fundit, ku ju, do me thënë herojën, vret oficerin Gjerman në prit. Jo, jo, nuk e kam aty. Po ku? Po ja, këte nuk e dita mam. Thoni ju aty, Tanush Rodi, heroj, e kreu misionim në çdo kusht. Po, filmit i duhet një heroj qëndron. Ja, kështu nga troni me ato manifetet e zanatit. Puna është se ju më keni vënë më kotë mua në balë. Unë atëherë nuk isha partizan, isha një fëmijë 12 vjeçar, një bari. Po e kryet ju misionin. Po unë asë dinjët se qëfarë rëndësie kishte kjo mision. Po kjo është me e bukur, interesante. Një fëmijë që hidhet rastësisht në luft dhe të bënë heroizma. Ne do të bëjmë disa ndryshime. Ju do të nëndimonit shumë, si kur të rikujtonit edhe njerë njarjen. Këto njarjen ndodhe në verën e vitit 1924. Ishin ditët kur trupat shumë të Gjermane shpërthyen operacionin e qeshorit. Luftime tashpra bëheshin sidomos në krahinat e qliruara dhe veçanërisht në rrugët kryesore automobilistike ku partizanët godisnin autokolonat që të rriqeshin drejt veriut. Ndërkohë, grupimet vogla këmsore të shoqëruar nga trupat mercenare të gjandarve lëviznin fshat në fshat. Arrestoheshin e pushkatoheshin qilltarët. Digjishin shtëpitë e partizanëve, digjnin fshatra të tëra. Ndodhte që këto grupime të rriqnin me vete edhe njerëzit e arrestuar ose të kapur fare rastësisht. Ishte edhe në urdhër që asnjërit mos lëviste pa leje në zonën e operacionit. Fati këtyre njerëzve të shpesh nuk dihet. Disa u vran, disa u internuan, disa u arratisën.
Nga je? Nga Arsi. I kujt? I Nesin Velet. Ta nushëm qoj. Po ti? Nga i fshati Lampas. Kalo ma lushim thon. Po pse nga kanë marë? Pikërisht në këtë fshat u bën pesë. I fundit u paraqet me emër të Rem. Rrinte i veçuar. Ishte i vetmi për cilin gjermanët dyshonin dhe e vëzhgonin. Ishte i ri dhe tha se quhej Drin. Kurse për detyrën e ende nuk dinim asgjë. Atë e morën vesh më vonë. Ju do të çoni urdhën që Spitali Partizan të shpërngulet më njëherë tek shpellat e Lenijës. Për 3 ditë kjo mision duhet të kryhet me çdo kusht. Do të vishni si fshatar dhe parë. Pak të kishim një thikë. Thika mund të mbaj. Unë s'kam. Është një oficer italian. Ma ke kujdes, a? Patjetër. Shurma i do të filloj, dhe në do t'i afrojmë pa undirë. Takojmë i nesër pak dhirë, tek borika i madhe. Por nuk u takuam, atër e tek shima.
Gjashime ndeshe. Doli me natë. Më tërgoj një miku i ti nga gura. Po urdroni brenda. Tani vjen. Ka pyetur njëri mbrëm për mua? Jo, s'ka ardhur njëri. Po Gjashime do të vënohet? Po s'më ka thënë gjë. Germanët. Hajde këtej nga kopshti. Kanë sjell gjilat që nga qyteti. Po, tani ti sjell. Shtëpinë e Kozmajt. Bani se je gërbishtu. Ka të kemi. Gale e fisër. Tu kam një këshimin. Se thuj e të fjallë. Shimin e morë Gjermani. Mërëm në është vrar një gjandar. Thuaj të kujt je, dhe pse ka adhur që të dim si të bëjmë. Të dalin më njën ata që nuk janë nga ky fshat. Drinë Skënderi me quen. Je Ramu Skënderit jam, erda që të blej një kalë. Ma të lafë mbaju. Fjale nuk e them dy herë. O stil. Ne nuk duam të vej njeri dëmë. Fshatit mos nga trojët me luftën, se ndryshe pasaj digjet i njomi me të thatin. Janë barin të fshatit. Shikoj dhe të tjerët. Mendo unë i mirë sa nuk është vonë. Ska. Nuk ka. Shikoj dhe njerë. Edhe unë jam i ardhur.
Ku dhe pse ndodhi shpërthimi? O, ku di unë, zoti oficer? I thuaj oficerit se nga zjarri plasi një bombë që kishte mbetur në avli. Kush i kishte fshehur bombat? Banditët? Kanë mbetur nga lufta italo-greke. Dhe ju i rëmbyet, i fshehet. E kujt është kjo shtëpi? Fol, ti e krye plaku. Po s'u gjend fare do të pushkatoj. Po, ky është asnjëri, zoti oficer. Neutral. Bandit! Ushtari juaj i vrau djalin. Edhe ajo që thotë krye plaku është e vërtetë. Ky njeri s'ka qenë as me ne, as me ta. Do me thënë ti qenë ke me banditët? Me partizanët. Të pretë plumbi. E di. Edhe di se këtë largët. Isak. Mos prit ndihmë nga ata. Ej, ti i huaj, hajde lartë. Skënderi. Pse u gjendën në këtë fshat? Në zyri natë. Ishte nisur për rrugë të largët. Më tërkoj babaj, do të merë një kalë. Ti kush? Kemi një mikë, Silfa i quajnë. Ke para me vete? Jo, se do të paguani me bereqet. Nuk ka kuaj nanën tuaj? Jo, zot oficer. Ka patur boll, po... Në luftën italo-greke ne mori greku për Angari. Aeroplanet italian sa shikoni karvan... Ke njëfti këtu? As njëri. Ku fjetë në dramë? Në një plevicë me barë. Një nga rojë tonë u gjendi vrarë. Po i kuptoj, zot oficer. Është e vështirë për ta kuptuar. Më merr një tjetër për tjetër. Jeni kapur i armatosur. S'ka fshatar, pathik. Unë isha nisur për rrugë të largët, natën ka egërsirë. Edhe ushtari ynë mbrëmë u gjendi vrarë me thikë. Ky është shkaku i parë. I mjaftoshëm për t'i pushkatuar. Sigurisht që këto duhet pa tjetër të shkojnë në një spital partizan. Unë nuk kam asnjë lidhje me këtë. Qi duhet një fshati të umbur këto ilaqe të shtrenda të blera me flori? Kurse ju jeni vetëmi huaj i kapur në këtë fshat. Ky është shkaku i dytë. Unë deri tani nuk po kuptoj asgjë. Nga thatë se jeni? Nga Lejthise. Keni njëri tjetër në radhë tuaj nga ky fshat? Si u dhënë? Sillet.
shikojni mirë. Është në lehtizë. Ja, nuk është. Dhe ky është shkaku i tretë. Misioni tyre është arrin tek spitali ynë në malet e Lenis. Ti duhet shpëtosh pa tjetër. Dhe në mos mundshë. Mos e mendohet. Atëre duhet e ratisësht ti. Unë? Se edhe mund t'i besosh. Ata të dy më duke më të vendosër. Isaku t'i kanë vrarë djallë. Si të qoftë, duan pravuar. Ullu e mos bëjshurë. Ullu dhe më shtetisme. Sa të hapësh, ata të t'bëjnë shosh më automatik. S'plaskan? Vdekur se vdekur. Ata kanë vënë roje atje, mërë. Ti orë njeri për vdiske nga frika. Nuk duhet bëjmë asë gjithë të pamenduar. Edhe ty të dhimë s'ka shpirti. Po ty s'ke fajsi e djaliri. Ne të dy e hënër blivadin tonë. S'ka gjë. Prapë në dhimësit. Pse ty... Nuk të dhimësit të shkosh fare, kotë. Në dhimë se ta marrë mirë. Kisha gjitha të punë për të bërë. Dy vajza për të martuar. Thekra të bënë për të korur. Jo në gjatë duan një kosë. Të vjen keqë të shkojsh begarja në imot si ky. Nuk do të shkojmë ashtu. Po ty, përse të kanë marrë? Ate kanë marrë kotë për ca bomba që plasën në hatu atë. I vranë edhe djallën. Nuk e lanë as të varoste. Kurajo. Po ty? Ndryqe punë ime. Mua më kalëzumë se jam i luftës. Po ty nga të kemi? Nga arsi. Ke qëndo njëre? Je. Po ty? Unë duku se vë thashin njërë nga lefiz e gurës jam. Njërë dhe për kalin. Ato të rëgoju atyre të jo mua. Në këto kora vesh t'i eshi marrë t'mash rrugën për një kalë, për, ha? Në base janë dhe i marrë. Po ty pse t'morën? Mua? Ja, ashtu se nuk vërpoja do të. Në vjen të pëlcas kur e kujtoj. Në prun lajmë t'iknim se po vjenin t'flamosurit. Zunë një shpellë me grafë mi. Fëmijë të këput një shpirtin kur qani dhe kërkoni për të ngrënë. I mbushë më ndje një plaket të therë të delen e vetë me që kishte. Atë natë së brita vetë në fshatë. U deturoa të futim në një shtëpi dhe mora një torbë me kripë. Kur po këthesha më zunë. Si ka mundësi, vetëm për një grush kripë shkove? Ti djallë në gjinjeve. Nuk janë e nga thua. Andejem. Unë nuk e kuptoj që shky mos besim. Së në beson, pas të besojmë. Ti si e fshatar. Po ti që e fshatar, duhet a dije pëse duhet një grush krip. Mishi nuk ka e do të pa krip. Zvjet në goj. Me krip, edhe gjithet e parisht e ta. Miu! Dhe i gjermani po së nasë mjura. Nese, gjepat e pleqve janë gjithë më plotë. Bani nga një qatë për nesër.
Kush e di nga ana gjezdisin si dërdolec. Nesër ma jep. Ajo dit me zi u gëdhi. Isham pirë dhe kishim filluar të ndjeni murin. Zdi që kur në doli gjumi. Ende pa gëdhirë, morën gjashimën. Bindur se partizani pa emër ju hapë së pari Isak Shpuzës. Pse pa emër? A i quaj Drin. Pse a i besoj pikërisht Isak? Këte duhet të kuptoni vetë. Pse jeni të zanatit? Duke se puna ngeci. Me janë gatruar gjerat me janë bërlëmsh. Shkojmë shtrijemi njerë, bisedojmë nesër. E di që keti? Shkoti shkon se unë pari pak. Si duhesh. Me thënë gjyshin nuk do tjetë me personajë i kryesa? Se di... Po pse? Ju e kuptoni vetë. Ngjarjet e jetës e ti janë të pamjaftueshme. Nuk kuptohet, a ishte ende i vogël. Po tani kush do tjetë heroj? Kampionatit Kombëtar Futbollit dhe Flamurtari Vlorës në krye. Java Tiruqe, ka marrë topin nga ana e Iljadit, ecën vazhdimisht, pranën ti edhe Baqi, i shmanget dhe Sojës, fintat bukra ti, e përsjet pasaj në zilë gjëndetës, kombinimi bukri e futbolistët të ekipit të Flamurtarit, pas taj jes, top vendën zotërësi, të kanëvinis për tjeri, kërta bëllë, bëllë! Sandri, që ke kështu? Gjojlir, nga njëherë më duke se e më shumë në nga tronë se sa në ndimon. Pse? Nuk e di. Se si me ndrydh fantazin. Ai nuk bën asgjë. Veç se tregon. Ne duhet jemi të kënaqur që i takuemi njëri të tillë. Një njeri që shenjtaron të vërtet në luftës. A i e kupton artin vetëm e intuit, po duket si kur thot, mos ma përlyeni të vërtetën time, mos ma zbukoroni atë. Të nesër me ne ecëm gjithë ditën. Gjermanët si duket në mbani si pengë, jo vetëm për të terrorizuar banorët e fshatrëve të Kushkelnim, por edhe për të qenë sigurt nga sulmet e partizanëve.
të ku shëmërin. Mos i shiko më mirë. Pse? Mos i shiko dhe kur them. Shtriu këtu. Na, për ty për këtë. Ku jemi këtu? A? Duke në pyjet e bulqarit. Ati më base... Sëndu të flasim. Është të sopa e shimës. Për mua u vra. Duro, njëri, duro. Ku që disa ditë do në eqin zvarë. Si të voti? Që të themon? E di. Zotrote nga pyete me rënjë me dekë, nga e bleve mëndje. Po për vete a ma e mbajtet kyqur. Jo, kotë për mua betë, me që nga ka ardhën majtë hundës. Ku do të nga shpijen? Po të kishin për nga vrarë, do të benin me kohë. Zdjetë. Si zdjetë? Dime atë që shkonë, jo atë që vjenë. Kur vdesë shpresa ke vdekur edhe vetë. O vran djallën. Vran shimin. Kam hak për të marrë. Do të përpiqemi të ikim. Ku do ikësh, këtyre? Po, këtyre. Këtu të duhem, mëndi Gjekalu. A mund të shpëtojmë do njëri nga ne? Po, pse mos shpëtojmë gjithë? Është zorë, birë, zorë. Mos në djelë tërës, Gjekalu. Dëgjom një mirë. Ata dhe nese me sigurit do të në brevi fshatrave, sepse u duhem i si gogol. Mirë, për ne po ofrojmë i pyjeve. Aty mund të qajmë. Rrugës. Vetëm rrugës si djetë. Rrugës uaj vërtet. Unë s'kam fry. Po ti mos i qdorë, mundohë. E dim, djale, e dim, je ndryshe nga ne. Po s'ta deshi puna mos t'uaj asgjë. Unë do t'ke me pak mundësi nga ju. Po ti je më i riu, më i forti. Unë jam partizan. Drini kishte të drejtë. Koha nuk priste më. Kishte ardhur ora kur ose ata ose ne do ta përmbushnim detyrën që kishim. Spitali Partizan ndodhej vetëm 3-4 orë larg. Ndërkohë pararoja e tyre po vononte të kthehej. Ishin dëgjuar dhe 3-4 krisma të mbytura. Atëherë ata nënzorën në krye të kolonës. Gjumi nuk nazinte. Dëgjonim vajtimet e grave.
Drini sishte me ne. Na kishin marr forcën, shpresën. Kishim uri. Gulaç. Gulaç. O përmë ditë që janë këtu gra. Gra. Edhe grua e jote do të bënde. Habira. Sa e kanë zirë nga hiri. Gjirime do t'i bëjmë në këto anë. Po, kur do të vinë? Po, besoj se në verë. Dhe filmi do të mbaroj me atë pritën ke lumi, ku Isaku puth tytën në pushkës, o? Jo, jo. Tanushi. Qakalo, sa zo qenë atë vargë? E ku ishojnë sytë e mio birë, po t'i pse pyetë. Hitchcock, tharë se po t'jenë qifni dhe shpëtojmë të gjithë. Po t'jenë tek? Qift janë qift. Hmm.